Ma shpjeguan që hartimin e draftit e kanë bërë me kujdes të qartë dhe të plot për kushtetutën e Republikës Kosovës, letrën e zonjës Federica Mogherini, qëndrimin Amerikan Sholé Escobar dhe gjithashtu më thanë që është në përputhje me ligjin e Republikës Kosovës për veçqeverisje lokale dhe ligje tjera të aplikueshme. Nga një kënd procedural, unë nuk dua të jap tani një qëndrim juridik për përputhshmërinë e draftit me kushtetutën. Qëndrimin për përputhshmërinë e draftit me kushtetutën do ta jap autoriteti përgjegjës i Republikës, gjykata kushtetuese, ashtu siç e parashet qartë vetë draft statuti. Megjithatë, durim pak. Megjithatë, si udhëheqës i qeverisë dhe si politikan, duhet ta them një kënd vështrim politik për draftin. Me sa vjen. E para, drafti në vlerësimin tim politik e ndërpret trashëgimin mos njohësit Republikës Kosovës që ishte qimentuar në marrëveshje të vitit 2013-2015, pra në gjykimin tim politik, drafti ka një qartësi sa i përket njohjes Republikës Kosovës. Si një shtet i pavarur, në të cilin serbët do të jetojnë në përputhje me aspiratat multietnike të kushtetutës dhe pa qëllim tjetër dëmtues, minues për Republikën në njohje të shtetit sovran dhe të integritetit ton territorial. Kjo qartazi nuk është zajednic, ashtu si që parashishin marveshjet e vitit 2013 dhe 2015, sepse asisoj do të ishte edhe pa diskutuesh. Po do të flisni me njëherë pas se cili e me argumente këtu. E dyta, drafti në vlerësimin tim politik e bën të qartë që mekanizmi që do të themelohet do të ketë karakter koordinues dhe bashkëpunues. Pra, nuk do t'i paragjikoj e asë në tërhyjë në kompetencët e pushtetit publik të komunave, të organeve qëndrore e kështu me radhë askujt. E treta, drafti e mbyll hapsiren e përdorur nga Serbia që serve në Kosovë t'ju projektoj një të ardhme jashtë kufive të Kosovës apo në mos njohje të kufive të Kosovës e rrjedhimisht ata t'jetonin me ndjenjën e imponuar nga Beogradi për një luftë të re për territor, a shkëmbim territorial, a bashkim me këdo tjetër. Pra drafti e bën të qartë që vendi është Republika e Kosovës dhe e ardhmja është bashkjetesa në institucionet dhe në kufit Republikës Kosovës. Të gjithë ata të cilët po flasin në emrin tim, e shumë për i tyre jeni dhe në këtë sol, se kinë se unë e kam pranuar draft statutin, janë duke keq informuar. Një draft të tillë unë nuk e kam pranuar. Nuk e kam pranuar ende, nuk e kam pranuar. Dhe kur far pranimi nuk vjen shprehje pa e por ju, për shkak se nuk e kam pranuar edhe nuk peshin. Ta pranosh në nënkupton të pajtohësh dhe të ndërmarrësh obligimin për zbatimin e draftit. Unë një përkushtim të tillë nuk e kam marrë. Ajo çfarë unë kam ofruar është që ta nënshkruaj dhe si rjedhoj ta pranoj. Unë kam ofruar që ta nënshkruaj dhe si rjedhoj ta pranoj. Me qenë se nuk ka nënshkrim, nuk ka pranim. Me qenë se s'ka pranim, nuk ka zbatim. Do me thonë, vetëm nënshkrimi nënkupton pranim, e pranim nuk mund të ketë pa nënshkrim. Unë nuk e kuptoj presidentin e Serbisë, Aleksandar Vučić, a i ka vendosur nënshkrim me dy kryeministra të këtij shtetit tonë dashur, në të njëjtin dokument në vitin 2013 dhe 2015, pse nuk e bën të njëjtën gjë tash me mua? Serbia ose le ta pranoj në nënshkrimin, ose të pranoj që nuk është e interesuar në një asociacion. E kjo e fundit duket që është qëndrimi majri i Serbisë. Serbia me 26 tetor ka treguar që nuk është e interesuar për asociacion. Pse është kështu, nuk e di, ndoshta për prirjet e Serbisë, motivet e saj mund të flasin më shumë
ata që kanë negociuar në kaluarën, duke i besuar Serbis, por unë jo. Edhe një herë, por i theksoj para të gjithë deputetve dhe qytetarve të Republikës. Me Sovion, unë jam edhe i gatshëm për nënshkrim edhe interesuar. Beogradi nuk po don me nënshkru me mu. Ka nënshkru edhe me PDK, edhe me LDK. Aman në tregoni qysh ja keni bo ju që të mësaj edhe une. Deli këtu në foltore edhe më njoftoni, sincerisht, e mundësisht edhe kolegialisht e vlazrisht. Qysh ja keni bo bre që me juve nënshkrujke? Me mu po më ikë, s'po nënshkrujnë, po shpallë zjedhje. Në dialogun e juj, a ish konstant e në Kosovë moshin zjedhje. Tash, unë jam konstant e në Serbi moshin zjedhje. Ky plan përfshinte edhe një propozim për një draft statut për zbatim të nenit 7 në lidhje me nenin 10 të marveshjes. Ne e kemi përshëndetur dhe e kemi vlerësuar qasjen e re dhe planin e ofruar për ecjen për para. Ledzimi ynë është që draft propozimi për zbatimin e nenit 7 në lidhje me nenin 10 është i sjell nga 5 emisarët euroamerikan, duke u shkruar me kujdes për germën e kushtetutës, do të thosha më shumë se sa për frymën e tij. Draft propozimi parashë që duhet të shikohet nga gjykata kushtetuese e Republikës Kosovës më njëherë pas pranimit të tij. Me 26 tetor, në margjina të samitit të Këshillit Evropian në Bruksel, zhvilluam takim me krerët e Bashkimit Evropian, me kancelarin e Gjermanisë Olaf Scholz, me presidentin e Francës Emmanuel Macron, me kryeministrin e Italisë Giorgia Meloni, me presidentin e Këshillit Evropian Charles Michel, zëvendës presidentin e Komisionit Evropian për faqësuesin e lartë për politikë të jashtme dhe sigurisë Josep Borrell, si dhe emisarin e tij për rajonin e Ballkanit dhe dialogun midis Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak. Në këtë takim unë së pari dhe mbi të gjitha kam kërkuar më shumë siguri në kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Nga Serbia, agresionin ndaj Kosovës me paramilitarët të cilët e kryenin sulmin terrorist të sponsoruar nga Serbia, kërkova po ashtu që të bëhet edhe ndëshkimi e sankcionimi i Serbisë për këtë sulm terrorist ndaj Kosovës, pasi mos ndëshkimi bëhet inkurajim për përsëritje. Para krerëve të Bashkimit Evropian, si dëshmitar dhe si garantues, ne ofruam të nënshkruajmë marrëveshjen bazë të Brukselit të 27 shkurtit me gjithë aneksin zbatues të ohrit të 18 marsit, si dhe propozimin për zbatimin e nenit 7 të marrëveshjes në lidhje me nenin 10, pra për idenë e vetmenaxhimit të shndërruar në propozim. Nënshkrimi do të nënkuptonte pranim e përrjedhoi edhe zbatim. Mirë po, pranimi do të thotë nënshkrim, e vetëm nënshkrimi do të thotë pranim dhe garanci për zbatim. Samiti i Këshillit Evropian në Bruksel ishte ngjarja, por edhe vendi, edhe kryeqyteti ku kjo do të duhej të ndodhte. Serbia refuzoi sërish nënshkrimin, duke refuzuar kështu edhe draftin për vetmenaxhim apo zbatimin e nenit 7. Dy vite dialog në qeverinë tonë kanë sjell një marrëveshje. Ajo është marrëveshja e Brukselit e arritur në 27 shkurt të këtij viti, e cila ka edhe aneksin zbatues të ohrit të 18 marsit. Marrëveshja, siç edhe është thënë tashmë hapur edhe nga deklarata e krerëve të vendeve të Bashkimit Evropian, pas takimit në Bruksel që e kishim me datën 26 tetor, është marrëveshje për njohje de facto të Kosovës nga Serbia. Pra kemi arritur vetëm një marrëveshje e cila sjell njohje de facto të Kosovës nga Serbia dhe ky është rezultati i dy viteve dialog. I nderuar kryetari i kuvendit, të nderuar deputet, marrëveshja bazike 27 shkurtit në Bruksel dhe aneksit të saj me 18 mars në Ohër, në 6 rreshtat e preambulës dhe 5 nenet e para i ka njohjen de facto të Kosovës nga Serbia. Por njohje reciproke. Pes nene tjera janë përgjithsisht përfituse për të dy palet dhe vetëm një nen, neni 7 i marveshjes, ndërlidhet me trashëgimin nga dialogu i dekadës së kaluar. Por është rëndësishme të kuptojmë që neni 7 i marveshjes është po ashtu rezultat i dialogut në këto dy vite.
pa nenin 7 do të përfundonim vetëm me nenin 10 për marrëveshjet e kaluara.